Shumica parlamentare me vështirësit shumë të arriti mbrëm të siguroj 2 të tretat e votave të nevojshme për miratimin e ndryshimeve kushtetuese. Katër amendamentet kushtetuese që morën nga 81 votave që veç kanë të bëjnë me ndryshimin e emrit në Republika e Maqedonisë së Veriut, me preambulën, me shtetësinë, në dokumentet personale dhe me diasporën. Votimi i pasoi marrëveshjen në mes kryeministrit Zoran Zaev dhe krahut të lëvizjes Besa të opozitës së Bilal Kasamit. Dy votat e kësaj të fundit ishin kyçe për arritjen e shumicës së kualifikuar. Sipas ndryshimeve të reja në kushtetutë, në përcaktimin e termit të shtetësisë do të përdoren dy emërtime, Maqedonase dhe qytetari i Republikës së Maqedonisë së Veriut. Po ashtu letërnjoftimet personale do të përfshin edhe deklarimin e shtetasve sipas përkatësisë së tyre etnike. Qëllimi nuk është që shqiptarët të bëhen maqedonas. Të gjithë kemi shtetësinë e Maqedonisë, qytetar të Republikës së Maqedonisë me vendimet përfundimtare qytetar të Republikës së Maqedonisë së Veriut, por gjithsesi, shtoi kryeministri Zoran Zaev, identiteti etnik është diçka që është shumë më ndryshe nga shtetësia. Në preambulën e re të kushtetutës, pas fjalëve qytetarët e Republikës së Maqedonisë, populli i Maqedon, është hequr fjalia si dhe pjestarët e komuniteteve të cilët jetojnë brenda kufive të saj, për të vazhduan mëtej pjesa e popullit shqiptar, pjesa e popullit turk, pjesa e popullit vleh, e popullit serb, duke marë përsi për përgjegjësin për të tashmen dhe të ardhmen e atdheu të tyre. Zoti Zaev gjatë mbrojtjes së amendamenteve në parlament shprehu kënaqësi për këtë arritje dhe mirënjohje për ata deputet të opozitës të cilët përmes votës së tyre ndihmuan procesin. Krahas deputetëve të pushtetit, ndryshimet i votuan dy deputetet e Aleancës për Shqiptarët, dy deputetet e krahut opozitar të lëvizjes Besa, 8 deputetet e përjashtuar nga VMRO dhe PMN-ja dhe një deputet i partisë opozitare Grom. Një numër ekspertësh megjithatë thonë se Shqiptarët nuk kanë përfituar ndonjë gjë nga ndryshimi i preambulës dhe se bëhet fjalë për loj fjalësh. Shqiptarët në kushtetutën e vitit 1974 përbënin elementin e popullit konstituiv duke u radhitur pas popullit Maqedon dhe para popullit Turk. Jashta parlamentit, dhjetra protestues të mbështetur edhe nga VMRO-ja lëshonin thirrje ofenduese dhe kërcënuese kundër deputetëve që votuan ndryshimet kushtetuese. Ndryshimi i emrit të Republikës së Jugosllavisë përmes amendamenteve kushtetuese pasoi marrëveshjen e 17 qershorit në Prespë midis qeverive të Shkupit dhe Athinës, dhe kjo pritet t'i hapë rrugën Maqedonisë drejt integrimeve më të shpejta në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Mirë po, këto ndryshime do të hynë në fuqi pasi parlamenti grek ta ketë ratifikuar marrëveshjen e Prespës. Vendimin e kanë përshëndetur shefja e Bashkimit Evropian për politikë të jashtme Federica Mogherini dhe komisioneri për zgjerim Johannes Hahn, sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg, kryeministri grek Alexis Tsipras, ministria e jashtme britanike, ambasadori amerikan në Shkup Jess Bailey, ligjvënës evropiane të tjerë. Today Macedonia reached a historic decision. Edhe shumë shqiptarë Maqedonas po ashtu duket se japin mbështetje ndryshimit të kushtetutës që duhet të zhbllokoj proceset integruese të Shkupit për të mundësuar një jetë më të mirë qytetarëve të asaj që do të jetë Maqedonia e Veriut. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi